Përndotjen e mjedisit do të flasim me profesor Zeqir Veselaj, ambientalist, duke ditë pra që për këtë temë çdoherë ka hapësirë të mjaftueshme për të folë, sidomos në vendin tonë. Posaçërisht, tani kur temperaturat do të fillojnë të bien dhe që ndotësit do të jenë më prezent në vendin tonë. Posaçërisht në këtë vit kur është lejuar që të lënd djegëse të jetë dhe thëngjili apo qymyri, drut dhe përbërës të tjerë të cilët do të ndotin më tepër ambientin. Por jo vetëm këta, ka dhe ndotës të tjerë të cilët mund t'i menagjojmë më mirë ne si shoqëri, si institucione, në mënyrë që të mos jemi në vazhdimësi në vendin me ndotje më të lartë. Profesor, mirë se erdhët në emision. Mirë se gjitha, mirë mëngjes, mirë mëngjes, knasi. Knasi është e jona gjithashtu. A mund të jemi aktualisht si e kemi gjendjen me mjedise me ambientin? Në këto ditë ku fatmirësisht zoti është me ne dhe temperaturat i kemi mjaft të mira. Një ndihmës ndoshta. Një ndihmës ndoshta edhe duhet të lutemi që ky dimër të jetë sa më i butë i mundshëm sepse kjo situata krizës energjetike që ka filluar me luftën në Ukrainë është shpërndarë pastaj në tërë Evropën, po e ka prek edhe tërë botën, e paralajmëron një dimër pak sa më të vështirë në aspektin e furnizimit me lënd djegëse, e cila ju duhet popullatës tonë për ngroje. Këto vendimet e imponuara që janë që duhet tash të lirohet pak ai kriteri për dorimit të qymyrit edhe të drurit për ngroje, domosdo se lidhen me këtë situatë. Dhe po e them këtë shpresojmë të kemi një dimër sa më të butë që të kemi nevojë sa më pak për djegje të lëndëve djegëse, sepse sa më shumë lënd djegëse, sidomos këto lëndët që i quajmë lëndët me karbon të rënd, e që janë druri dhe qymyri, atëherë shkarkimet ndodhen në arin ambiental që do të thithim në muajt në vijim do të jenë më të larta. Dhe çdo të i kalim i këtyre shkarkimeve, i këtyre parametrave në ndotin e arit do të reflektohet në shëndetin publik të populatës. Zot, me ndot për një zgjidhje shumë të shkurt, momentale, por që pasuat e sa janë më afat gjata? Problemet e ndotjes mjedisit nuk janë problemet që mund të zgjidhen me vendime ad hoc. Dhe kjo nuk do të zgjidhë problemin, por do të rëndoj si vjen. Si ambientalist, si njerëz që miremi në baza ditore me këto probleme, e kemi ngrit shqetësimin ka herë në të dy dekadat e fundit se mjedisi e meriton një trajtim pak më të mirë se sa që ajo është sot. Dhe to që duhet të fillon të zgjidhen problemet në mënyrë sistemike, çka në kuptojnë mënyra sistemike. Nuk mund të zgjidhësh një problem nëse nuk e ke zgjidhur një tjetër. Nuk mund të zgjidhësh problemin e mjedisit pastër, po, nëse problemi i energjisë ende është i varur komplet në resurset fosile siç është qymyri, e të cilat kërkojnë do të djegjet qymyrit që emiton shumë dotës në ajër. Pra problemet janë të lidhura. Ajo që ne e njohim si zhvillimi qëndrueshëm kërkon zgjidhjen e problemeve ekonomike të njerëzve, problemeve sociale që i ka njerëzit dhe probleme mjedisore. Dhe çdo politikë e këtij vendi që është zhvilluar pa i marrë për bazë të tri këto dimensione, na reflekton në këtë situatë të mjedisit që e kemi sot. Dhe situata nuk është as pak e mirë, sidomos ky dimër nuk po duhet të tingëllojë shumë dekurajues për popullatën, po është një situatë e imponuar nga faktor edhe jashtë nesër. Por as në vitet e kaluara nuk është se janë marrë hapa të tillë, sepse për çdo vit kjo periudha e fundit këtij muaji, sepse sot jemi në 9 dor, e fundit këtij muaji është periudha kur fillon në Prishtinën dhe në qendra tjera urbane të nashfaqin ato pamjet e mjegullta të smogut, të ngarkimit, të ndotjes së ajrit ambiental në atë masën ekstreme që shpesh këto aparaturat, këto instrumentet, edhe mobile, macit e ndotjes së ajrit e vën Kosovën në lista, faktikisht Prishtinën në kryet e listave të ndotjes me thërmia të imta, po i marrë ato si shembul, sepse janë ndotësit që e kanë ndikimin më direkt shëndetin tonë, sepse depërtojnë direkt në mushkri tona, dhe e shojnë Prishtinën atje në orë të caktuarë të ditës që të qëndroj në kryet e lista. Në top lista. Po në top lista edhe mbi Dubajnë, Shangajnë, Delhinë që janë qendrat
zhvillimore urbane sot të industrializuara dhe ti mendon se edhe Prishtina duhet t'jetë diku aty, dhe që në fakt nuk është. Pra zgjidhjet sistemore kanë mungu dhe zgjidhjet sistemore i kanë sjell këto. Po na e përsërit këtë çdo vjet raporti i progresit të Komisionit Evropian, pothuajse i ka të njëjtat vrejtje, të njëjtat komente, që mjedisi nuk është duke pasur konsideratën e asnjë qeverie, as të kësaj dhe as të tyre para dare tyre tjera para saj, dhe sa je prioritet një problemi, a që në dhe masa dhe mundësit për ta zgjedhë atë. As po duam me zgjidhë këtë problem, as po dim? Si shtetë do të logaritët që jemi ende në atë periullën e tranzicionit të post-konfliktit, edhe pse nuk e dima pas 2 dekadëve mund të klasifikohemi si aty, ku vendin e kanë përfshi probleme tjera më të mëdha, do të thotë çështja e dialogut të raportit me Serbinë, çështja e një zhvillimi ekonomik që po tentohet shpesh të shtyhet tutje madje, edhe pa i konsideru aspektet e ndikimit në mjedis të këtyre investimeve ekonomike që bëhen, dhe këto po e implikojnë këtë situatë që e kemi sot. Shpesh kjo a nuk po duam, a nuk po dim, është e vështirë ta përcaktosh. Shpesh janë faktorë që nuk të lënë të shkosh më të tjetë, sepse po jap një shifër. Slovenia në kohën kur i ka kry negociatat për të bërë antare e Bashkimit Evropian, vetëm sektori mjedisit për mi harmonizu legislacion dhe politikat për të antarësu në BE, atë boti i kanë kushtuar diku 1.8 miliard euro, po flasim për fillimin e viteve 2000, që ato 1.8 miliard atëherit do të kenë diku në vlerën e dy fishit, dhe logaritën i Slovenia ku ka qenë atëherë në këtë raport. Tash ta krahasojmë një Kosovë që në të gjitha këto pika qëndronë më pas se Slovenia. Do të janë faktorë që nuk mund, do të që i kitë kufizuara, por janë shumë faktorë që do të kishim mund shumë letë t'i zgjedhin. Po e marë për shembullin e mbeturinave. Janë një problem shumë letë i menagjushëm me politika që nga përcjellë në vazhdim që nga përcjellë që është presjoni jonë kryesor, jetësor, do të sa po dalim nga hyrjet e shtëpive tona, të banesave tona, pamja parë që ndeshim janë mbeturinat, kontener. Dhe kjo është një problem që ka mund të zgjidhet shumë letë. Vetëm është dashtë përpjekje, investime jo të mëdha sa po i bëjnë nga njerë, vetëm të vendoset sistemi se si duhet menagjohen mbeturinat. Nuk është që s'ka pas edhe investime, por jo sistem të menagjimit mirë. Jo, do të ato investime, po delëse nuk e kanë regullu sistemin. Pra daj po e përmendi disa herë, jo pa shkak po e përmendi zgjidhjen sistemike. Do të investohet në sistem që të zgjidhë problemi. Qka është taj? Do të të neri riciklimi mbeturinave është në përqindje minimale. Kemi pak riciklim të kanoqeve të aluminit, plastika ende nuk ka fillu, letra shumë pak dhe kaqësht. Dhe përderisa ne nuk fillojmë që qytetarit tonë të afrojë mundësin e riciklimit, që qytetarit të ashe mundësin që atë mbeturin që e hudhë kontener, të ashe mundësi të fitimit të 2-3 centve dhe që të ndalë, të dërgoj për riciklim, nuk do të kemi zvoglim për për të ndodhë kjo, duhet të ndodhë procesi që mbeturinat të ndohen që prej banesës, prej shtëpisto. Tjenë të veçanta. Tjenë të veçanta, kontenere për ndarje, por jo që të ndodhë si që ka ndodhë për para që ne të banesat të shtëpit i ndojnë, po vjen një kamion i pastrimit, i bëmbashkrejt. Në të gjitha, dhe kjo është mungesa zgjidhje sistemike. Pra, mbeturinat duhet të ketë destinacionin kur do në të riciklohet prej përdorusit që jemi ne, dhe ku do të shkoj për riciklimin final, për të këtyr në produkt të riciklushëm që mund të përdorët për sëri. Kjo është e zgjidhje sistemike që të pakten këtu, ky shtet ka mund të zgjidhë, sepse ndotja nga mbeturinat në vend, jo vetëm që po na shkakton një problem mjedisor, por na ka ndiku bukur shumë edhe në etikën tonë si popull. Në raport progresit, po dhe të gjithë njerëzit që vinë nga jashtë, të Kosova shumë e vizituar, pamja më zakonshme
që e morë nga Kosovo është mbeturinat në çdo qoshe. A është faktori vetëm kë i ndotës ambientit? Jo, nuk është i vetëm. Po, nuk është i vetëm, po është ai që e shohim në baza ditore. Ne dhe kushdo që vjen në Kosovë. Ndotin e arit vetëm e përmendëm. Sa i përket ndotës së ujrave. Kosova është një shtet që njët se ka mungesë të resurse ujore. Por edhe ato, resurse që i kemi në dispozicion, i kemi shumë të atakuara nga ndotja dhe degradimi. Kjo vjen si pasu... Lumeve ua kemi ndru kajën krejt? Në shumë raste. Do të nuk dhjetë ku ka qenë shtrati original i një lumit. Por le që ua kemi ndru kahin, po lumej tonë, po të se janë këtu në kolektor në beturimesh. Gjithë shka që ne e derdhim jashtë kontenerve mblidhët dhe destinacionin më i preferuar, është të dërgohen diku në është më i leti, si që duket. Është më i leti, është mungese vetë dije se ajo në beturin diku do të bëjt dëmë. Do të këto vërshimet që po ndodhin, lidhen edhe me ngarkesën e shtretërve të lumeve që ju kemi bërë me hudhën e gjithë shkajnë, betëm do të shpesh i quajmë lumen tonë janë këthy në një loj kolektori të mbeturinave tona. Do të përvec se bëjnë dëm në sasin e ujrave, dëm i madhi tyre është edhe në cilësin e tyre, sepse krejt ajo ndotje në to. Nëse nuk, që në shumë raste, ne e dim që akumulimet tona artificiale, liqejt artificial për nga puni zotrat, 60% e populatës mbushën nga këto ujrëdhëra, nga këto lumej. Do të ajo ndotin në një farë kthehet bumerang. Kthehet mbrapa. Nëse nuk kthehet aty, kthehet në tokat të cilat ne ju isim me aty. Pra, ekziston e maksima që ne i ambientalistët e përdorim shpesh edhe me studentët, çka do që i bëjmë mjedisit, nuk ja kemi bërë mjedisit, ja kemi bërë veti. Se në një formë, në një rrugë, ose në një tjetër, do të na kthehet neve. Qoftë si bumerangu, se qoftë më butë. Po, a ka iniciativa, në fakt dhe duken nga shoqëri civile, nga organizatat ndryshme jo qeveritare, për mbrojtje të mjedis, sidomos të viteve të fundit, për mbrojtje të natyres, të parqeve të ndryshme, të gjelbrimit, duket se ka pak më shumë. Mirë po, sa i përket të qytetit, vendet që nuk kanë gjelbrim shumë, duket që abuzimi është mjafti madhë ende me to. Shoqëria civile, apo aje sektori OSQ-ve civile në Kosovë, e pat një ngritje dikun nga vitet 2005-2015, kur u themelua një numër i madh i organizatave jo qeveritare që filluan një aktivitet të bujshëm në çështjet e ruajtjes së mendjes. Sot ajo është të kur, themi në një fushat që u thes Let's Do It Kosovo, që është aktive në proceset e pastrimit, por nuk është se OSQ-t mjedisore, po flasë ato purët mjedisore, janë duke u dukur shumë në teren. Kjo lidhet përsëri me prioritizimin që është duke i bërë qeveria në programet qeveritare mjedisit. Donatorët për e cilave marrin mbështetjen OSQ-t, vetëm ta shikojnë listën e prioriteteve. Dhe nuk mund ata të ofrojnë mbështetjen e në diçka që ti nuk e ke prioritet. Që që është edhe një tkurje e fondeve në dispozicion për OSQ-t, që i ka bërë që shumë prej tyre ta pushojnë edhe aktivitetin e tyre, dhe thotë. Janë një mori OSQ-sh tani që para shumë vitesh kanë qenë të njohura për aktivitete komplet në fusha tjera, dhe sot po i shojmë që i kanë ngritë kapacitetet dhe po i shojmë duke zbatu projekte mjedisore që shpesh që ditëm ka doli kjo. Po mirë që i bëjnë ato, sepse nëse problemet janë kas të mëdha nevojitet edhe një shtytjen nga sektorit civil, të cilët do t'ishte mirë që shumë të rrisin atë punën me ato grassroots, sa që janë do të qytetarë, publiku i thjesht, që për çështje mjedisore të aktivizohen. Patëm një rast do të ka disa raste kur OSQ-t kanë kthy projektet në dhatë, mos e harrojmë këtë projektin e villave në Badovc. Ishte reagimi shoqërisë civile, po dhe qytetarëve të Prishtinës që e kthyn. E kemi të arbetejnë atje të klina të banorve me OSQ-t që po kundërshtojnë atë fabrikën e qimentës. Që nënkuptojnë se një sektori OSQ-ve mund të ndihmoj
që këto probleme të ngritën pak në prioritetin. Por qytetaria, a duhet të jetë edhe më aktive, do të thotë, edhe në pjesët e tjera që ta mbrojë vet ambientin. Jo çdohere të shikoj nëse duhet të ruhet nga një gjob, por të jetë vedia pak më ngritur, përveç institucioneve të cilat me të vërtet duhet të jenë shumë më serioze. Merita, pyetje me vend, por realisht të qytetarët nuk janë shumë të brengosun që marrin gjoba mjedisore, sepse ligji mjedisor po thon të gjitha raportet që duke u zbatu minimalisht. Dhe gjobat që janë shqiptu, sidomos qytetarëve, zdi po të paktën si bas raporteve që isho janë më tepër se minimale. Simbolike. Simbolike. Dhe ajo që duhet të bëjmë është që ende sektori jo qeveritar, po edhe qeveria, po edhe ne që punojmë në fushën e arsimit, të punojmë me qytetarët që të angrim bedijen e tyre pak më shumë se sa që është ajo sot. Ti bëjmë, një herë për gjithmonë ta kuptojmë, se problemet e mbrojtjes e mjedisit nuk janë vetëm problemi qeveris, nuk janë vetëm problemi institucione arsimore, i komunës, i inspektor, edhe ata janë pjesa problemi. Sepse në një farë mënyre, ajo qytetar është pjesë e zinxhirit, halkë e zinxhirit që e ka shkaktuar këtë situatë. Ne jemi ata që udhëheqim vendin. Shpesh këtu një rol të madh edhe pjesë po e fus në këtë konglomerat edhe këtë emision ku jemi, po edhe media duhet ta luajë një rol jashtëzakonisht të madh. Unë prej sotit studentëve kësaj gjenerate kam garkuar që të gjitha televizionet tona për një muaj, do të nga një student ka me për cilë se sa po flitet në lajmet qendrore të tyre për mjedisin, që ta kemi një raport në fund. Do të thotë mediat mund të bëjnë shumë punë. Mediat dhe nuk duhet ta mohojë që kanë pas punë. Po flas, kanë bërë punë të mirë në mbulimin e ngjarjeve, në sensibilizimin e njerëzve, por asnjëherë nuk është mjaft. Sepse gjendja ku na tregon se nuk është mjaft. Në këto drejtime përmes vedjesimit, medjave, shoqërisë civile, do t'i vedjesojmë qytetarët se duhet sillen pak më ndryshe. Shihni, tash jemi të njohur në botë si njerëz që brenda shtëpive tonë kujtesin e kemi maksimal. Të gjithë na kanë lakmë. Dhe që është shumë e çuditshme kjo, si mundemi... Po, e kemi bërë edhe një hap më tutje, që tash edhe ata sidomos që kanë shtëpi, private me obor, edhe oborin e tyre kanë fillu të regulojnë dhe të ambarën. Deri tek dira. Po, deri tek dira. Hapi tret që mendoj që nga kishë zilë situatën do tishtë që si të mundëm se cilë të abëm që edhe pak që të dalin një ashtire, që edhe atë hapsiren publike ta trajtojnë si që po e trajtojnë oborin dhe shtëpin e vetë. Dhe kur këtë mërin, do të ta kemi një qytetar tjetër që do të mendoj në aspektin ekologjik se kjo ndotje e mjedisit në fund fundit është ndotje që do t'i krejë problem ati, problem shëndetësor, ekonomik e social. Profesor, jemi më fund krejt, me pak fjall, qka e kemi me urgencë të bëjmë në mënyrë që kë ambient të jetë më i përshtatëshëm për ne që e ti t'i majrën e këti vendi? Në ratë parë, kërkohen shumë, dhe primë shumë dimenzion, e para, qeveria, kjo dhe kush do që vjenë, duhet të angris pak rëndësin dhe prioritizimin e mjedisit, mbrojtis e mjedisit. Ne themi, më mirë është të parandalosh se të shërosh, ne dhe mjekët. Nëse duam, më pak shërime, duhet të investojmë në ruajtjen e mjedisit, sepse shumica e sëmundjeve, me cilat sot balafaqohet, qytetarë hynë kanë bëjnë direkt me cilësin e mjedisit, tarit që e thitim, të ujtë që e pim. E dyta, do tëtë është që edhe ne, si qytetarë, krejt ne që jemi këtu, të shojmë mjedisin si diçka që i përkasim, jo diçka që na përket. Dhe në këtë prizë, do tëtë të punojnë që të ambrojnë sa më shumë që mundëm. Edhe një dritë, Merita, nëse rrimë këtë sot, dije që aje shkaktonë ndotje të ajrit. Sepse përmendaj ndezur ajo dritë, duhet të digjit shimyrë në kekë. Dhe kur digjit ajo shimyrë në kekë, shkarkon ndotje. E që këtu drita nuk jemi edhe shumë, dhe aty ku duhet ndë njerë në mungojnë, kështu që... Jo, e kam fjallin që një dritë që rrimë këtë, që ne s'mund të të rrimë pa drita. Ajo është ajo dritë që thojë mos bi hojnë. Falimderit, falimderit shumë. Ishte kënaqësi, falimderit. Gjithashtu.